Kombinati metalurgjik në Elbasan nuk funksionon më si një kompleks industrial, por subjektet që ushtrojnë aktivitetin aty prodhojnë sërish ndotje mjaftueshëm për të krijuar një mjedis të rrezikshëm për qytetarët, të cilët denoncojnë vazhdimisht, por situata sërish nuk ndryshon. Me rënjen e natës kur aktiviteti njerëzor bie, Elbasan rritet niveli i ndotjes. Qytetarët dhe specialistët akuzojnë subjektet industriale në ish kompleksin e metalurgjisë se çaktivizojnë filtrat e ajrit të impianteve, pasi smogu nuk identifikohet. Pistë luku nga gjitha anët, 24 orë këtu nuk ndaloj jashtë duke vetë, dhe sidomos natën ka shumë ambient të pisët, dhe ilqojnë ato dhe nuk ven ato filtrat, këtu nëse qa bëjnë madhë. Jemi ngritur zarajnë, po kush nga pëtë, kush nga njënë, asë njerë i drejmë sot. Një pjesë nuk e zbatojnë regullat, ligjet, regullat që ka vushteti, nuk i zbatojnë, edhe ka ndodje. Nuk është marrë me i masë, gjetë një farë regullë, një farë disipline. Problem kemi që këta gomat, edhe gomat kemi afër fare. Se digjen apo? Digjen e në... Ahmet Mehmeti, kryetari klubit ekologjik Elbasan, tregon për Euronews Albania nivellet e ndotjes brenda në qytet dhe në zonat përreth metalurgjisë. Tani në Elbasan, dy fishi dhe një tre fishi i ndotjes në krahasim me standardin është bërë diçka normale. Kjo sidomos natën, në mes natës, ku nuk ka transport, pra përjashtohet transporti, nuk ka djegje të biomasës, do me thënë dru, zjarri e tjera tjera, atëhere arrin norm, mund të arrin dy fishe, tre fishe. Kush e sjell këtë? Përveç industrisë. Në rrethinat shumë keq, sepse atje arrin ndotja 7 fishi i standardit të lejuar. Ne këto të dhëna ja kemi dhënë bashkisë Elbasanit, që ne keqja është nuk zbatohet ligji. Elbasani është kryeqendra e ndotjes industriale të vendit prej disa dekadash, por tashmë Agjencia Rajonale e Mjedisit është vendosur në Berat. Merret ARM-ja Elbasanit edhe qohet në Berat. Që kuptim ka kjo? Me që nuk konsultua? U konsultua me grupet e interesit, me shoqërinë civile për këto veprime. Elbasani është një pikë, një zonë e nxehtë, një zonë e kuqe me i fjalë, ti e merre e qonë Berat, atje ku s'ka çfarë të monitoroje, s'ka çfarë të shikoj. Edhe atje e reduktuar në një mënyrë tillë që është inekzistente. Po edhe këtu është inspektorati, s'ka një mjet të lviz. Gjithë këto objekte industriale, si do të monitorohen, si do shikohen, si do penalizohen për fajet e për mos zbatim të ligjit. Në vitin 2017, Këshilli Bashkiak Elbasan shpalli gjendjen e emergjencës mjedisore në zonën e ish kombinatit metalurgjik, por pavarësisht kësaj, monitorimet e vazhdueshme të institucioneve të pavarura tregojnë se cilësia e ajrit vazhdon të jetë jashtë normave të lejuara.